Vllaznia, sikurse skuadrat e tjera në Shqipëri, është rikthyer në stërvitje pas një ndalese 2 mujore. Grupi i skuadrës nuk është ende i plot, teksa disa lojtarë, përfshir edhe trajnerin Mirsad Jonuz, nuk ndodhen në Shqipëri. Një problem i cili kërkon një zgjidhje të shpejtë. Kapiteni i Vllaznis, Gilman Lika, beson se skuadra nuk mund të jetë në formën maksimale, teksa tregon rëndësinë e stërvitjeve në kushtet e shtëpisë. Po gjithsesi për nesh jam i bindur që e mundum me mojt vetin me seanca individuale, por realisht dhe me thonë me ata seanca që na kena bo në shpi, besoj se kena mojt pak vetin, por kja neshe së të rritin dhe me thonë fush madha është diçka tjetër. 100% formën e saj nuk besoj se ka për të kenë në ekip, përveç aty në ekipeve që ka një 4-5 javë që i bëjnë së të rritje, që i kena marrë vesh që i kanë dalë fshehorzi, por ekipi Vllaznis jo shikun është dita por që i bënë së të rritje, normalisht për 3 javë që i fillan kampionati, nuk ka shanse që me kenë formën maksimale. Mjeku i Vllaznis, Zydi Çoba, theksoi se rifillimi i stërvitjes ka shkuar mirë për klubin Shkodran, por sipas tij, zbatimi i plot i protokollit sanitar do të jetë i vështirë. Për momentin, për mua asnjë ekip nuk kanë gjendje. Futbollistët janë okay, janë entuziast, gëzimi i tyre që u bashkuan për me bënë një stërvitje të përbashkët, sepse është mosha, është rivaliteti, është kampionati, fillimi është i marr i kësaj periudhë shumë të shkurt. Kampionati shqiptar i futbollit është planifikuar për të rifilluar në fillimin e muajit qershor, teksa pritet përgjigje zyrtare nga ana e qeverisë.